Vlora, Berati, Cerriku, Tepelena dhe Mati janë një orë qyshnore e para të mëngjesit të ditës së hënë me kryetarët e ri të bashkive. Procesi i numërimit ka përfunduar në kohë rekord, kjo për shkak të numrit të ulët të votuesve. Vlora për herë të parë në histori do të drejtohet nga një grua. Kandidatja socialiste Brunilda Mersini u shpall fituese me 15.672 vota, ndërsa dy kandidatët e pavarur, Dionis Sota ka marrë 2.333 vota, ndërsa Gjergjinika vetëm 1.975 vota. Do të jemi njëri përkushtuar dhe me ndjeshmëri për qytetin. Në këtë bashki duket se ishte dhe interesi më i ulët i qytetarëve, ku nga 124.420 persona me të drejtë vote, më pak se 13% e tyre ju drejtuan kutive të votimit. Pjesëmarrjen më të lartë e kishte Mati me 39% të votuesve nga 21.083 zgjedhës me të drejtë vote. Kandidati socialist Altin Bojni u shpall fitues me 7.425 vota, ndërsa dy kandidatët e pavarur, Eduard Brahilika me 3.184 vota, ndërsa Suzana Pasha me 549 vota. Me këtë ritëm, dhe vazhdojmë përpara që bashkia jonë të ketë një zhvillim sa më të mirë. Pjesëmarrje të lartë në këtë zgjedhje të pjesshme pati edhe në Tepelen, ku votuan afro 35% të votuesve me të drejtë vote. Kandidati socialist Gramosaku u shpall fitues me 3.261 vota, ndërsa kandidati i pavarur Gabriel Guma ka marrë vetëm 928 vota. Tani na lind ne detyrimi kryesor i imi që të shërbejmë qytetarët për punët e nisura për ato që kemi projekte për minjoje pa fund për qytetarët e Belenës. Bashkia e Berati do të udhëhiqet nga socialisti Ervin Ceca, i cili mori 13.050 vota, ndërsa kandidati i pavarur Pavlo Shkarpa ka marrë 2.607 vota. Edhe në këtë qytet pjesëmarrja ishte e ulët, ku kutive të votimit ju drejtuan më pak se 20% e 68.123 zgjedhësve të regjistruar me të drejtë vote. Bashkia e Cerrikut e lënë bosh pasi ish kryebashkiaku i saj, Andi Salla, u bë pjesë e kabinetit qeveritar Rama 4. Tashmë do të drejtohet nga Florenc Doka. Kandidati socialist mori 6.201 vota, ndërsa kandidatët e pavarur, Amarildo Hoxha dhe Ili Gerthima, të dy bashkë nuk morën asaj gjysmën e tij. Konkretisht 1.888 vota për Hoxhën dhe 1.275 vota për Himën. Edhe në Cerrik u vure një pjesëmarrje e ulët, ku kutive të votimit ju drejtuan më pak se 25% nga 32.686 votuesve të regjistruar.